Ka shumë ko që kriminellit sërbu guditën nga shtetet e bashkuarat të Amerikës. Këta të fundit sankcionuan shumë biznesmen të fëqishëm pasi të njëtit u përfshinë në krim të organizuar. Mirë po duket se krimi organizuar nuk është arsueja vetme për të futur në listën e zezë të shëbëas. Të pak të një paralemrimi ti lirëdhë nga Institutit John Hopkins në Washington, D.C. Kësa i radhe kjo ka të bëj me liderat në Kosovë e Shqipëri. Se pari sa më integruar të jetë veri ju i vendit të dominuar nga Serbet, ashtë me pak i realizuashëm është në një bashkimi Kosovës dhe i Shqipëris, ose ndarja eventuale, një penges e qëndruashme si për Shqipërin e madhe dhe për Serbinë e madhe, zbatimi i hapave të një anshëm nga administrata e Biden duke përshirë emrimin e një të dërguarit të posatëshëm për njojë në Kosovës, se bashku me një paralajmrem të shprejur të shëbëas për të sankcionuar gjdo lider në Shqipëri ose Kosovë, që promovon ndonjë bashkim midis dy vendeve të pavarura. Me gjithat profesori Daniel Server që legjeron në këtë universitet, nuk është se ndonë të njëjtën mendim me përpiluesit e raportit. Raporti është interesant. Unë mbështes me gjithë zemër idenë e e njojeve evropiane me më shumë energji, por Shqeba përdor sankcione ligjore kundër njerëzve për atë që bëjnë, jo për atë që thonë. Zyrtarët amerikan mund të kufizojnë aksesin për njerëzit, pikpamjet të cilëve ata i konsiderojnë si të dëmshme, por ata nuk do të sankcionojnë ato. Kjo do të kërkonte diçka më shumë, futjen e legjislacionit për shembull, ose propozimin e një amandamenti kushtetues. Si dhe qoftë, kjo nuk po është që të thënë shumë kërë i e Kosovës, i cili ka vitët të tëra që të pakten me fjallë po është tynë për para këtë ide. Nga zyra jonë në do të ketë një përgjigje për këtë, për besë më duhet të asho saksisht se si është thënë dhe cili është konteksti i ati studimi. Të duhet të keri parasysh që qëndrimit e mija janë një vëqëse publike, por edhe jo të reja por cila mund tjetë arsyeja këti paralajmrimi që irdhë nga një nga universitetet që është i lidhur me Departamentin Amerikan të shtetit. Shërbate kanë kuptu që nëse, si që përthu, nëse lejot Shqipëria madhe, automatikisht lejot e Sërbia madhe. Pra ndaj, pikërisht për mos marr të këto konflikte, sepse mandon vjen Kroacia e dhe bëz zinxhirore problemi. Për ata thash se bave i treson paqja dhe stabiliteti dhe siguria në Ballkanin Perëndimor. Ndryshe nga Shqipëria s'ka pasur deklarata për bashkim kombëtar, ndonse sondazhi tregoi që 80% e popullsisë atje janë pro.